Nuk e di sekretariati a i ka mbajtur shënim edhe nja 2 minuta kohën e deputetit Erion Malaj. E nëse s'e keni mbajtur, shkruajeni aty, se kam edhe ato minutat e Erionit. Zoti Kryetar i Kuvendit, meqë që parë nuk ma dhe fjalën për të konsumuar minutat e mia për t'iu përgjigjur Sali Berishës për akuzat që bëri, të paktën do të të kërkoja edhe ndjesën me mikrofon, se të ula gradat që ke dhe preferove që në vend të ndjesës publike timen me mikrofon, të dominojë cinizmi yt me mikrofon, dua të të kujtoj se fuqia e ndjesës edhe pa mikrofon është shumë më e fortë sesa cinizmi i kujtdo në raport me kolegët këtu në këtë sallë. Unë e njoh Rregulloren e Kuvendit, zoti Kryetar i Kuvendit, edhe për shkak të përvojës sime si deputet, edhe si kryetar i Komisionit të Ligjeve dhe, kur ka çështje për diskutim me minutazh të përcaktuar, sigurisht nuk lejohet replika, por ama e përcaktuar, sigurisht nuk lejohet replika, por ama e drejta për të ndryshuar radhën me kolegët e mi të grupit parlamentar, në mirëkuptim me kolegun dhe me mirëkuptimin tuaj si Kryetar Kuvendi, ekziston sipas Rregullores së Kuvendit. Por ju nuk e patët këtë mirëkuptim dhe ke mirëkuptimin tim të plotë, sepse nuk është kollaj të përballesh me një politikan si Sali Berisha, një dinosaur politik si Sali Berisha, që ka 40 vjet që mbijeton në politikë me mjetet që di të përdorë më mirë: intrigën, presionin, baltën, shpifjen, shantazhin, shto tani në fund edhe gradën shkencore non grata. Dhe që të përballesh me këtë lloj politike, sigurisht, nuk të vjen në ndihmë Rregullorja e Kuvendit, përveçse rregullorja jote. Dhe mirë bëre! Tani pak fjalë për Sali Berishën, se do të kisha qejf të ishte këtu. Sali, sot më dhe një provë që ti e ndjek agjendën time politike dhe jam i bindur që më ndjek edhe tani. Më vjen mirë që më ndjek, Sali, më vjen mirë që më ndjek në aktivitetet e mia politike, se, me thënë të drejtën, edhe unë të ndjek në aktivitetin tënd politik, si pasqyrë. Por, në fakt, e ndjekim njëri-tjetrin për qëllime të ndryshme. Unë të ndjek si pasqyrë për të parë veten, që të mos jem në politikë si ti. Kjo është arsyeja që të ndjek. Tani, kam edhe një thirrje miqësore, sugjerim miqësor: Sali, çliroje mendjen dhe shpirtin nga dosjet, sepse dosja jote është kaq e madhe, sa çfarëdo që të shtosh aty, nuk ndryshon më asgjë. Ia ke vënë kapakun asaj dosjeje me titullin akademik non grata dhe, kur s'ka bërë fajde edhe ky titull, ti nuk ke për të reflektuar më në këtë sallë. Harroje këtë muhabet! Dhe sa për dosje, Sali, me u hap dosja jote, merr erë e gjithë Shqipëria. Pasha Zotin, merr erë krejt Shqipëria! Por dua ta dish një gjë, o Sali, se atje ku do të shkojmë të gjithë me radhë, dhe lus Zotin të shkojmë me radhë, siç e ka shkruar Zoti, po të perifrazoj një fjalë që vjen nga zona fisnike e Tropojës: Në këtë dynja cullak kemi ardhur e cullak do të ikim. Nuk do t'i marrim dosjet me vete, atje nuk do të na kërkojnë as dosje, as baltë, as shpifje, as intriga, do na pranojnë siç jemi, siç kemi ardhur do të ikim. Tani atje do të shkojmë para Shën Pjetrit dhe do të japim llogari për ato që kemi bërë me mendje dhe për ato që kemi ngarkuar shpirtin. Unë tani, Sali, nuk kam ndonjë merak të madh të marr ndonjë dosje me vete. Fare. Sepse jam gati që kur të shkoj atje, kur të më vijë radha, të jap llogari për çfarë kam bërë e për çfarë e kam ngarkuar shpirtin dhe jam i lirë në mendje dhe në shpirt. Nëse ty të duhet dosja me e marrë me vete, kujdesu mos të të mungojë ndonjë letër, se edhe mund të të kenë humbur rrugës, e po t'u desh ndihmë, jam gati të të ndihmoj, që të shkosh me dosje tamam. Tani, për temën e ditës. Raporti, nuk e di, u konsumuan gjithë minutat? Nëse jo, s'du lëmoshë. Kryetar. Nëse kam minutat e Erion Malajt, thuaj janë minutat e Erion Malajt. Në të kundërtën, lëmosh prej në shkelje të Rregullores nuk dua. Sistemi aktivizohet në 30 sekondat e fundit. Kështu që keni 30 sekonda dhe 2 minuta dhe zoti Malaj, meqenëse ai Për temën e ditës. Tani sot diskutohet një... Jo, s'është tolerim, është rregullore. Sot diskutohet një raport për integrimin evropian që nuk e kemi shkru ne për vete. E ka shkru BE-ja për ne. Ne kemi bërë punën dhe reformat. Ata kanë monitoru dhe kanë mbajtë shënim çdo punë që kemi bërë. Dhe në atë raport është Shqipëria reale. Jo ajo Shqipëria që vizatoni ju për ditë në kokën tuaj. Shqipëria e Baltës, Shqipëria si shtet mafios, Shqipëria narkoshtet, Shqipëria autokraci e kështu me radhë. Ka një Shqipëri tjetër reale, të matshme dhe të prekshme, siç thotë ai raporti aty. Se nëse ai raporti aty thotë sa i takon grup kapitullit për themelorët dhe piketat e ndërmjetme, kemi mbyll 92 hendeqe kritike, ky është fakt. Nuk është opinion partie, është fakt. Por përtej kësaj, të nderuar koleg, unë kam një thirrje, unë kam një thirrje shumë miqësore për ju, se me një pjesë prej jush kam vite që bëj politikë në këtë baltë. Nderuar koleg, nderuar koleg, ju bëj një thirrje, ju bëj një thirrje që kur ta merrni fjalën në këtë foltore, sa herë flitet për integrimin, apo kur dilni në mediat ndërkombëtare për të folë në gjuhë të huaj dhe të thoni që Shqipëria është narkoshtet, kuptoje që nuk godisni Edi Ramën, nuk godisni kryeministrin e Shqipërisë. Goditet biznesi shqiptar që kërkon investime. Goditet turizmi shqiptar që kërkon besim. Goditet studenti shqiptar që kërkon dinjitet në Europë. Goditet emigranti shqiptar që punon me djersë të ballit e nuk e meriton të paragjykohet nga retorika e baltës këtë sallë. Nderuar koleg, investitori i huaj nuk dëgjon sherrin ton partijak, këto gërmërët tona të brendshme. Ai dëgjon fjalën rrezik në këtë sallë, çdo ditë të enjte. Turisti nuk dëgjon debatin ton parlamentar këtu të brendshëm. Ai dëgjon fjalën pasiguri. Dhe këtë faturë në këtë sallë nuk e paguajmë ne që jemi. E paguan ekonomia shqiptare, e paguajnë shqiptarët. Ndaj ju ftoj bashkohuni me 92% shqiptarëve sipas këtij raporti që duan Bashkimin Evropian. Ta lëmë ndasit i kemi për shumë çështje, por ta shpallim integrimin në BE, Biblën dhe Kuranin e çdo shqiptari. Dakor? Ta lëmë këtë. Faleminderit zoti Manja. Faleminderit. Ju lutem zoti Manja. Mua s'më lejohet t'u përgjigjem se siç e tham nuk kemi nuk ka replik, por fjalët tuaja do t'i studioj edhe mund të ndryshoj opinion, po jo sjellje. Faleminderit.